U lidhur drejt për drejt dhe për të vazhduar për të marrë reagimet të deputetëve për atë çfarë ka ndodhur sot dhe që po ndodh aktualisht. Përshëndetje Gres, linja për ty. Po na jemi këtu së bashku me deputetën e Partisë Demokratike të Kosovës Bleta Deliu Kodra, që do të realizojmë tani një intervistë me Deliu Kodra. Kemi parë që prej mëngjesit keni qenë pak më të zëshëm edhe me aksionin që keni zhvilluar sot, si pasojë e kujtir dhe gjithë kjo temi të llovi, gjithë ky tension që është duke vazhduar ende. Po, faleminderit e para që jeni gjatë gjithë ditës këtu, mediat për të përcjellur të situatë të për të rënd për vendin, cilën nuk e kemi provokuar ne si Parti Demokratike e Kosovës, për më tepër, gjithë shka që ka ndodhur, ka një arsye, janë përgjimet e fundit të shefes e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosjes Zonjës Kusari, e cila me të akuzuarin për krime në fakt që është në listë zez të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Milan Radojčić, ka bashkëpunim dhe nuk heziton që të quhet në deklarata për të ofenduar kolegët shqiptarët, deputet, përfaqësues të partive politike dhe për të bërë marrëveshje me udhëzime të kryeministrit Kurti për trustin, për çështjen e veteranëve e për shumë çështje tjera për cilat ne tashmë i kemi dëgjuar këto deklarata dhe kjo është një situatë e rëndë për Kosovën sepse po shihet që ky pushtet i cili njërë në anë po bën marveshje e po i barikadon raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në anën tjetër po vepron me direktiva të atyre që kanë bërë krime e që janë përgjegjës e që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë vendosur në listë të zezë. Sot çfarë ka ndodhur ka qenë një demonstrim i opozitës për të dëshmuar dhe për të folur që situata më nuk do të jetë e njëjtë, sepse kryeministri Kurti por edhe partia Lëvizja Vetëvendosje, shefja e grupit parlamentar duhet të jap përgjegjësi. Ne jemi kthyer në seancë dhe kemi kthyer diskutimet sot vetëm pasi është tërhequr nga seanca zëvendës kryeministri Bislimi, i cili ndonë se ne kishim një aksion fare simbolik për të demonstrua rolin ton opozitar në kuvend bashkë me zonjën Zeinullahu, për të shpërfaqur edhe një herë gjithë ato që kemi dëgjuar, e unë jam e bindur që shumë gjëra të tjera cilat ne nuk i kemi dëgjuar, fshihen pas këtyre deklarimeve të zonjës Kusari me përmes përfaqësuesit të listës serbe me Milan Radojčić dhe sot ne i demonstruam një protestë demokratike ndërkohë që kishte një reagim të ashpër e të dhomshëm të provokuar nga zëvendës kryeministri. A ishte i pritshëm ky reagim? Pra është një skenë që nuk i kemi parë më parë në skenën politike. Jam dëshmitare e zhvillimeve edhe në të kaluarën seancave plenare dhe demonstrimet tona sot kanë qenë demonstrime fare simbolike për të shpërfaqur protestën tonë për etiketat që zonja Kusari ju avë të gjithë përfaqësuesve të partive shqiptare në Kosovë, ndërkohë që allëshvëriqet e saj janë me një kriminal i cili është i akuzuar dhe është në kërkim, ndërkohë që ne e kemi një qeveri e cila ka plot gojën shtrirjet e sovranitetit e veprimet e tyre, të cilat i kemi dëgjuar, janë veprimet të cilat shkojnë në shpërputhje me gjithatë që e proklamon kjo parti e cila mashtron çdo ditë më shumë. Ne nuk do të ndalemi, jemi tërhequr, jemi dorzuar, si jemi dorzuar, po jemi ndalur sot, vetëm kur zoti Bislimi është tërhequr nga seanca, përndryshe, pa pasur llogari dhënje të zonjës Kusari, të Albin Kurtit dhe të aktorëve të tjerë për përfshirjen e tyre në bisedime për çështjet e energjisë, keni parasysh, bisedat e zonjës Kusari shkuan deri aty, saqë ajo diskutonte edhe për çështjen e energjisë, për të cilën ju jeni të informuar që qeveria e Republikës së Kosovës tash e sa kohë ndan me miliona euro për sërbet në pjesën e veriut, e cilat natyrisht janë të përfshirë edhe aktor të rëndësishëm, zyrtar të lartë të partisë në pushtet, prej Martin Berishajt e të tjerë, ndërkohë që ne kemi diskutime për të bllokuar trusin, kemi diskutime për të bllokuar ligji veteranëve, kemi etiketa të atyre që kanë dhënë gjymtyrët e tyre për lirinë e Kosovës nga një parti e cila sot udhëheq me vendin dhe kjo është e papërgjegjshme. Këto janë vetëm veprimet e para sepse Partia Demokratike e Kosovës nuk do t'i ndalë veprimet e saj derisa të ketë ose dorëheqje ose ky kryeministër të shkojë në shtëpi sepse është e papërgjegjshme një sjellje e tillë arrogante të provokuar me dhunë sot nga një qeveri e cila ndodh për herë të parë në historinë politike të Kosovës. Ne nuk kemi dashur dhunësat, s'kemi dashur incidente, por këto incidente janë provokuar nga qeveria dhe po e them për herë të parë kemi përfaqësues të qeverisë, të cilët vijnë me arrogancën e tyre dhe atakojnë e sulmojnë kuvendin. Ishte një aksion simbolik i zotit Lushtaku, të cilin e kemi parë në të kaluarën, çfarë kemi parë si parti politike. Ne kemi parë aksione të dhunshme
të po këtyre që sot do të heqin me vendin, cilët e kanë kallur Kosovën, e kanë barikaduar institucionet e Republikës së Kosovës në kohën kur kryeministri duhet të jetë i zëshëm e të flasë për këtë aferë e cila ka tronditur Kosovën, sot ne kishim tentim për zhvendosur vëmendjen të akterve qeveritar për të tentuar që ta blokojnë ose t'i qesë t'i hedhin hisyve qytetarve për aferën të cilin tashmë e kanë dëgjuar të gjithë. Po e them, është e papranueshme në kohën që qytetarët kanë pas nevojë për trust, në kohën që veterant e ushtrisë lirimtare të Kosovës kanë pasur nevojë që të futen në pagën minimale e ne kemi bërë sa shumë përpjekje, zonja Kusari Lila të merret vesh për votimin në gjykatën kushtetuese me përfaqësues të listës sërbe, të ketë marrëveshje me ta për të bllokuar do të veterant për të përfshirë në pagën minimale, të ketë marrëveshje me listën sërbe, po ashtu për të bllokuar trusin, një nevojë jona e kahmotshme dhe këto që i kemi dëgjuar, natyrisht që nuk do të na lënduar kryq, sepse kjo është për të shpërfaqur atë që ne e kemi thënë për herë, të një qeverie e cila ka fjalë shumë e në fakt interesi i Kosovës është larg prej gjithë projeksionit që ne kemi pakuar në fundit. Keni parasysh në pushtet sot kemi një parti e cila ka etiketuar njerëz që janë ulur për të dialoguar për Kosovën. Ju ka dhënë etiketa të gjithë përfaqësuesve shqiptarë të cilët kanë qenë në pushtet e ky skandal i zonjës Kusari, shefes e grupit parlamentar i koordinuar me zotin Kurti, madje edhe tentimet për të gënyer se nuk ka biseduar me të apostrofuarin në fjalë, do të këto nuk mund të kaluan me ashtetësi. Kjo është një skandal i përmasave të mëdha, sepse për fatin e qytetarëve të Republikës së Kosovës, shefja grupi parlamentar po merret vesh me dikë i cili është i vendosur në listën e zezë. Dhe këta ka në plot gojën që ne nuk kemi bashkëpunim me listën sërbe, ndërkohë që ne jemi, po e them, dëshmitar, i kemi dëgju me veshët tonë, dhe sot kisha përpjekje disa herë që të kërkoj fjalën për të demonstruar edhe një herë që është e papranueshme mënyrën se si ky pushtet po qeveri sot me qytetarët e Republikës së Kosovës, cilët kanë mbetur në qërsokak, me gjendjen e veri, me bllokimin e partneritetit tonë me SBA-n e Bashkimin Evropian, e në fund pasi ne humbëm mundësinë që të antarësohem, do të thotë që të marrim pjesë në shumë projeksione të Defender 2023, Kosova Digitale e shumë projekte tjera të Bashkimit Evropian, sanksionet, përjetuam sanksionet, bllokadën, e në fund kemi një dorëzim të po kësaj qeverie e cila po duket që gjitha marrëveshjet i bën me Radojçiçin. Prandaj nga jeni ky dorëzim që po e përmendni ju, a vjen si pasojë edhe e masave ndushkuese edhe gjithë asaj çfarë është duke ndodhur. Ne e kemi thënë, është lajmi mirë që ne kemi Vulinin tashmë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, partneri ynë strategjik, ka masa të qarta ndaj akterëve në Serbi. Dhe unë jam e bindur që këta, ashtu siç e kemi thënë, janë dorëzuar ka shik këtij presioni, duke e vënë Kosovën qërsokak, duke mos qenë të përgjithshëm për kritika dhe kërkesa që i kemi thënë tash e sa kohë, sepse për ne është shumë i rëndësishëm interesi i Kosovës, sepse ne kemi një proces i cili është duke ndodhur tash e një kohë të gjatë e ballafaqimit të Kosovës për të forcuar subjektivitetin e saj ndërkombëtar, përveç skandaleve të ministres së jashtme e cila u deklarua tash e sa herë që Evropa ose këta që kanë tigra prej letre, e të kryeministrit i cili tha që sekretari amerikan i shtetit është naiv, ne e kemi vendosur në faksione, kjo qeveri e pavërgjeshme ka vendosur Kosovën në raportet të tensionuara të sankcioneve dhe pasi kemi përjetuar gjithë sankcionet në fund të të kemi përpjekje për të evituar një skandal për masave të mëdha për cilin ne nuk do të rrim duar kryq, sepse mirë është që qytetarët kanë dëgju disa pjesë, por merreni me mend çfarë nuk kanë arritur qytetarët të Republikës së Kosovës, ata veteranë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, për cilat zonja Kusari flet me aq përshmim. Prandaj është e papranueshme betejë e kësaj qeverie për të ndalur zërin e medjave, për të bllokuar institucione mediatike në Republikën e Kosovës për të provuar të ndalë zërin e opozitës si që bëri sot, për të provuar që t'i luftoj sindikalistët, për të provuar që t'i krijoj tensionet të më thella me SBA-n e Bashkimin Evropian, për t'a izoluar Kosovën, por për t'u koordinuar me dikë, e ky koordinim është fatkeq, sepse është koordinim me Radojçiçin dhe është papërgjegjësi, është skandal i cili nuk duhet të kalojë dhe nuk do të kalojë në heshtje. Veprimet tona do të jenë veprime të mbetutjeshme. Ne kemi thënë tash e disa herë që kjo qeveri duhet të dërhiqet. Fundja sot zonja Kusari me pakta që duhet bënë është
të deklarohej e të mos mbështetej nga një kryeministër i cili edhe sot provoi që ta eskivoj deklaratën ose qëndrimin e tij, i cili ka qenë në koordinim të plot me zonjën Kusari, sepse dëgjohet edhe në bisedën e saj ku ajo thotë që do ta informoj kryeministrin për zhvillimet me cilat ka biseduar. Tot kur e kemi gojen që kjo qeveri ka gojen që ka bllokuar komunikimin me listën sërbe, e pra papirdeve ka komunikim, koordinim dhe ka blokim me akteret, ka koordinim me ata të cilet aleate tani kanë vendosur në listë zezë, ka blokim të partneritetit me SBA në BE-n dhe ka një qërsokak në cilin këta kanë vendosur Kosovën. Sot kryeministri u sol me shumë arogancë, qeshe një kryeministër i cili e ka gjithë përgjegjësinë që t'ju flas atyre njerëzve cilët nuk do të heshtin. Unë jam e bindur që qytetarët e Republikës Kosovës, gjithë ata të cilët kanë dëgjuar këto deklarata skandaloze, por po e shohin edhe pavcinë e kësaj qeverie, nuk do të rinë duar kryq, sepse Kosovën nuk do ta lëm në duar të këtyre njerëzve që koordinohen me Radio Qiqi. Nadelio Godra, faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit juve. Vazhdojmë të qëndrojmë ende këtu në hollin e kuvendit të Kosovës, teksa disa minuta më parë është larguar edhe zëvendës kryeministri Besnik Bislimi së bashku me ministrin Hekuran Murati, janë parë teksa e kanë lënë